Përshëndetje të nderuar miq dhe mirë se vini në takimin ton me ditë pas dite. Starton e hëna dhe ne jemi drejt për së drejti nga ekrani i RTS1HD për të gjithë shqiptarët që po na ndjekin në këto momente në ekran, për ata që po na dëgjojnë nga Radio Tirana 2. Jam në tavolinën time me dy njerëz të cilët sot kanë pasur një shije për ngjyrat, që në mënyrë telepatike janë veshur një lloj santana që mora në ekran. Përshëndetje, faleminderit. Si ju ka nisur java? Vrullqëm, këto javat e verës janë pak mbytse përsa i përket kohës, por nga ana tjetër ai vrulli që na merr gjatë fundjavës me të egzagjeruarit nga pak me oraret e vona, na gjen të hënën përgatitur bashkë me Santanën. Keni egzagjeruar pak që të dy, keni udhëtuar të dy. Ti në Shqipëri ti nuk ke egzagjeruar në pjesën e vibe-it të muzikës. Unë jam te natyra dhe kam shëtitur në natyrë. Kam eksploruar pjesën tjetër. Dhe kam kënaqësinë tani të kem të ftuar në tavolinën time tre zonja, të cilat vinë këtu sot në një emision të veçantë që do t'ju zbulojmë në pjesën e parë të këtij emisioni. Kam kënaqësinë të kem të ftuar në studion time zonjën Feride Istoku Gillesberg, soprano. Përshëndetje, mirë se na erdhët. Keni mbritur nga Gjermania dhe faleminderit që na nderuat në emisionin ton. Gjithashtu kam zonjën Maria Yuki Rapo, e cila është e bija e një prej artisteve të shquar e shqiptare, për cilën do flasim në pjesën ton të parë, Lola Gjokës. Përshëndetje, mirë se erdhe, Ina. Si dhe Iva Pashaj, që është mbesa e Lolës. Dhe për të njohur më tepër se çfarë do të diskutojmë këtu sot, vlen të përmendim se artistët shqiptar, të cilët kanë një karrierë të suksesshme në botë, janë një vlerë e shtuar artistike e Shqipërisë, siç është edhe zonja Feride, të cilën unë sapo e prezantova. E lindur në Kosovë, e rritur në Gjermani, e së fundmi duke jetuar në Danimarkë. Atëherë jeni rritur në Gjermani, po këtu ka ardhur nga Danimarka, jo nga Gjermania. Nga Danimarka. Okej, por ama je rritur atje. Jam rritur në Gjermani, jetoj në Danimarkë. Jam nga Kosova. Dhe keni, po, dhe ka ardhur në Tiranë e ftuar në emisionin tim. Faleminderit. Zonja Feride është soprano, ajo punon prej vitesh në Institutin Schiller. Gjithashtu, ajo vazhdon të zhvilloj karirën e saj në përmjet interpretimeve të këngëve të ndryshme. Së fundmi, zonja Feride ka sjell një projekt shumë të veçanë. Dy CD me të gjitha këngët e pianistes shqiptare Lola Gjoka. Një emër në fakt të cilin për ata që e njohin mirë muzikën shqiptare, po sidomos muzikën klasike, ka shumë, po shumë për të veçuar. Në fakt, ne brezi i ri e njohim pak më pak, për fat të keq. Kështu që unë të falenderoj një herë në radhë të parë që ke ndërmarrë një iniciativë kaq të madhe, që të mbledhësh pjesët, ti përmbledhësh ato në album dhe të realizosh një projekt i cili më tepër se sa për të përquar një lloj trashëgimie artistike, nuk është se mbartë brenda vetes qëllime të mëdha për fitimin. Kështu që unë dua ta nis në fakt pyetjen me si e njohur ti me pjesët e Lolës, si e familiarizuar me to? Po, unë punoj me Institut Schiller dhe kemi para të sa vitesh kemi fillu dhe unë jem ku përfaqësuese e këtij iniciative, mi post koncerte për dialog në mes kulturave, në mes muzikës. Kemi pos tre koncerte, shumë të sukseshme, edhe po shumica e koncertet janë klasikës, se duham mi promovu ato më të bukrën nga se cili kulturë, që da është muzika klasike, muzika tradicionale të fuzionuar, dhe tani një kohë kom mendu, po pëse kam qef me pos muzikën shqiptore, por nuk kom njof muzikë shqiptore klasike, se nuk jam rritë me muzikë në shpe. Edhe tani në kongresin të diasporës, u takova me pianistën shqiptore nga Zvicra, pianistën e mrekullueshme Elmira Lefort, që da më njoftoj me ca kongë të Lola Gjokës, edhe i kemi interpretu në një koncert në Kopenhagen, në koncert të dialog në mes kulturave. E tani unë njoftuva ma vonë me gjithë librin nga Rudina Ciko, që janë njëse njofurë në kërushme nga Shqipënia. E si që ishte i forti, unë njoftuva edhe me dova për këtu, unë nuk e njofë, po shumë nuk e njofën. E tani unë njoftuva... Njohin e ta njërës që janë thjelësisht të orientuar drejt muzikës klasike dhe më të përfshirë në të. Ose të pak të në ta që janë të apasionuar, po themi drejt koncerteve
pianistike apo pjesëve për piano, sigurisht do i përkasin një klasë shumë të ngushtë, të themi, artistësh. Po tani ashtu u zhvillu se po ta rastin me post një koncert këtu në Tiranë dhe kur fillova me tregu shokë, shoqe, për këtë ide, kam post prekrahje shumë të mëdha. Fola me maestro Ciku, Gjano Ciku, Gjani Ciku, cili nga fillimi ka thonë, po kjo është ide e mrekullueshme, une të prekrahje, une të ndihmoj, me kriju grupin artistëve këtu në Shqipëni, cili është në nivel nartë për me realizu këtë projekt. E kështu i ka jemi bashku me artistët nga Shqipënia, nga Danemorka, se edhe një danes i njofur Stifo Andersen, cili është i njofur ndërkombëtar. A i ka këndu me mu dy duete shqiptare, edhe ajo ka përshtor këtë idejnë shumë herët, dhe e kemi realizu në Danemark, se mënyra jam gjithmonë ka qenë qysh edhe me bo këtë muzik të njofër për danesë, se është, unë jam artistë, po unë jam edhe aktivistë, nështë jetën, shumitën e jetës time ka qenë aktivitet të ndryshme, por nga një kusë që dhe jetëm për jashta, gjithmonë kam përshtypje qysh mundëm nga me promovu të qka nga kultura jona cila nuk është talava, apo cila nuk është qka vetëm për trupin, po edhe për shpirtin dhe për mendjen se danest, në Gjermand, Amerikant, ata shikojnë të nërë, ata i thonë... Janë shumë selektivë, është e vërtet. Po, edhe nesë njoftohen me këtu kohë, ata thonë, okej, edhe këta shumë, edhe këta ka një qëka në ashtë një vërtë nërë. Pra daj, jam shumë... E lumëtur që jeni këtu. Sonja Maria, pa qëfar do të thotë të të jesh e bje e pianistës e parë shqiptare? Do me thonë, sigurisht ne... Në ndërgjegjen tonë, nuk arim asta mendojmë që kemi patur një pianiste të parë, si pas nesh, duhet kishte ekzistuar kjo gjë. Por në fakt, kemi një zë profesionist, si që është Lola Gjoka, e cila ka lënë shenjë në muzikën në Shqiptarë. Njëra shumë ratë të parë ju falenderoj të gjithve që jam në këta emision. Sigurisht është zonja Feride ka bërë një punë të jashtëzakonshme. Konshme është e vërtet. Neve jemi si familje shumë të lumtur për gjithë shka që bëhet për nënën time. Po, të jeni e bia e pianistës e parë shqiptarë, qëfar shenje ka lënë të kjo? Qëfar mba një mëndë në mëma e a juaj? Shiko ashtu, i më ashtu ka lindur në emigrim. Gjyshi ka shkuar që 14 vjeç në emigracion në Sevastopol, aty ka lindur. Edhe është këthyër kur ka qenë 21 vjeç. Këshu që me gjithë që kanë qënë atia, shë gjyshe, i gjyshe i kanë është ushtyrë me motivet populore, a i sa dinin ata në atë po. Me të ardhur pasaj në vitin 1932, ju mu me njerë punës, sepse ishte pianiste e partë që erdi. Në Shqipëri. Pak muaj me vonë, të ashtë nuk më kujtojtë, bashkarish ka ardhur Jorgjia Truja. Pasaj Kristaki Antaniu, pasaj Maria Kraja, pasaj Tefta Tashka. Kështu që u formua një grupë shumë kompakt që e panë të nevojshme edhe këta vinin nga konservatorët e Europës mbaruar atje. Je Shqipërisit. Për të bërë diçka për muzikën tonë kombëtare. Kështu që ju mbu punës ime si pianiste, vinë të njëra Marie, ose Tefta më shumë, vinte, i theshte ashtu, Lola, ullu në piano se kam dëgjuar një motiv, se mos e haroj. E mama gjithmonë e kapte, pastaj gjenin fjalët, pastaj mama bënte harmonizimin, pastaj përpunimin, dhe këshu ashtu u kryua grupi i parë. Dhe u kryuan dhe këngët e parë. U kryuan edhe këto këngë që janë sot në Zana Fila e këtyre këngëve. Edhe për të përmëndur është një koncert që ashtu ima e kishte shumë për zemër edhe ma përsëriste. Në ashtu vigjiljen e pushtimit fashist, duke qënë java e par e prilit, nuk e di, të 39-tës. Edhe kanë ashtu iniciuar një koncert
bashkë me Maria Krajën, me 18 këngë nga këto. Që janë pjesët e albumit sot? Pjesët e albumit. Ishin të dyja të veshura me kostume kombëtare. Salla ishte e mbushur plot e po plot, kishte edhe autoritete, po shumë, do të thënë, edhe personazhe, edhe popull brenda. Edhe kanë pasur një sukses të jashtëzakonshëm. Çdo këngë është kënduar me bis, do të thënë ashtu, janë kënduar 36 këngë. Dhe prap ashtu, kur mbaroi, nuk i lëshonte publiku. Atëre unë gjitën në skenë ashtu, i kapën të dy ashtu, ndolën jashtë, në rrugë, natën, vonë, nuk e di, vjetë një mjetë e natës. Edhe duke kënduar rrugëve, ju bashkoa edhe populli, edhe pastaj u ashtu këthyë në një demonstratë. Sepse po vinte pushtimi. Kështu që këto kanë qenë shumë emocione të atyre viteve. Pastaj erdhi Çlirimi, do me thënë të gjitha institucionet e para muzikorit, liceo artistik, filharmonia e shtetit, opera, të gjitha me radha shumë mama ka qenë e para e këtyre. Një jetë jashtë zakonshme, Iva. Keni mundësin që ju njëprit dhe gjithë njerëzit, po themi të familje së Lula Gjokës, tani të keni plot 2 CD me këngët e saj, 1024 këngë dhe 1025 këngë. Për ju sigurisht duhet jetë një vlerë shumë e madhe nga ana e traditës familjare, të tregonit gjithë atyre që rritën në këtë pemë gjineologike të themi, që shiko se kujti përkasi. Se kujti përkasi. Kjo është një gjë që njeri jo e realizon të ashti që është i rritur, ose është i pjekur, ose e kupton. Se kur ti rritesh, qëto ditë të jetës tënde, duke të gjuar sepse ajo ishte vërtet këshu, qëto ditë e ngrishe në bjez dhe i binte pianos. Kur ti rritesh me këto motive, të duke si një gjë krejt normale, si kur jeta është kjo. Si kur jeta është pianoja, është muzika, është këngtari që vjen që gjysha ime impostonte ose imsonte se si do të këndonte, ose artisti se si të pozicionojshe në skenë. Dhe për neve ishte gjë normali që të kishim gjithmonë në shpi, tingujt e pianos të saj, dhe kështu që nuk është gjë e zakonshme. Edhe të gjitha të që ajo thoshte, bënte, që na kushtonte, sepse dhe një kulturën muzikale sigurisht edhe neve na e ka transmituar, që të vegje, për shumë, më mërë të më thoshte, ta shi do mësosh si kërce e tango. Ishte, sepse ajo ishte natyre tilë. Basi ka bërë, më falin, ka bërë ashtu 2 vjetë shkollë baleti. Pra e kompletuar nga të qita me shkollën e baletit. Dancing klasik, pas ta e kaloj në piano. Edhe këshu që kupton për ty të tjere, fëmijët e tjere luanin, ti duhet bje në bazdrike, duhet i bje piano, duhet studionje. Kupton është kjo fryma që me të cilën ti rritesh, kur kalojnë vitet, pastaj ti shikon që të vinë gjërat të tjera në jetë, edhe ajo, si thonë, strisha që të kalën muzika, ajo reflektoj dhe në jetën tënde, edhe me qënë se unë s'kam zanat muziciste, bëjt komplet më zanat tjetër, por prap ajo vjenë, si të tuash, ajo deli. Edhe pianoja është, si me thonë, është themeli gjithë shpive që unë kam bërë njetën time, edhe djali tim, që mori shpim vete, gjë e para, i s'kishtë asë mobilet, piano janë, janë dërgova, pastaj regulloj pjesën tjetër. Se e Ferite, për ju të mbledhësh këngë të vjetra populore shqiptare, të përpunuara për zë dhe piano nga zonja Lola Gjoka, qëfar s'jel në të gjerdanin e këngëve të traditës të popullit shqiptarë? Shpirtin e poplit, se Shqipënia ka qenë e okupuar 500 vjetë nga... Pushtimi otoman. Otoman, 500 vjetë, kur e rrëdhe kjo në Shqipëni ka qenë 20 vjetë mas pushtimit, apo 20 vjetë kundër 500 vjetë. E pra naj, unë ka duke, mëse masi unë njoftova me Lola Gjokën e gjitha këtë libër e Hamid e Stringa, që në ledzova me njëherë, e unë ka rohë për shtypje në kjo, që ka vojtë lulla, që në këtë procesi se ata
i kanë mbledh këtë këngë. Po. Edhe kanë thonë ne ai Lola i ka jep harmonizimin, i ka shtruajt, po zbulimi e shpirtit e një populli. Kjo unë kam prek shumë. Se për shembull në Danimarkë, Carl Nielsen, apo Peter Heise, apo ajnë, ato i ki, një trashkim shumë të malë, ato në shkolla... I ruajnë me fanatizëm? Po, me fanatizëm të mirë. Edhe mu, pari, unë u konë në zbudhim për mu, me thonë, oke, okay, edhe na kemi diçka në këtë mënyrë. Se është u shpirti i popullit. Sa kohë ju ka marrë ky projekt për të realizuar? Sepse ashtu është thashë edhe pak më parë janë plot 2 CD dhe nuk e di nëse kamera më ndihmon regjia me albumin, ja ku e kam këtu në dorë. Shoqëruar dhe me një koncert për promovimin e këtij albumi. Incizimet kanë qenë nga 27 10 orë deri me 30 10 orë vjet. Ideja e ka orë verës, apo mas ditës e kushtetuzës danese në qeshorë, ka qenë një proces shumë i shkurt. Mendoj se nëse nuk i shkon incidente, kur jem njoftu me Gjani Ciko, se a i ka punu shumë me kitarë, me artistet, ata a i ka pregatit, a i ka e ko shkollën, a i është e thmi i kësaj gjenerotës dhe ka kriju rilindjen. Për mua angazhimu është rilindja një kulturët të bukurë. Sa kohë ju desh që të merreshit me projektin, për sa kohë realizuar? Po, unë njoftova në prill, me Lola Gjogën apo një vit përpora, po tani në prill, në prill qëtu me... A ishte e vështirë për regjistrimet e këngëve, i keni regjistruar të gjitha atë në Danimark? Danimark, po. Po ka qenë një pilot project, ka qenë një projekt shumë i koncentruar, danest... Këngëtari Steve Anderson, a është edhe producent. Është edhe producent, e aji nga ka jep mundësi me bos atë kishën, dhe ata i kanë bënë qëzimin, Djoli t'i konë në studio, ata kanë punu 3 muaj. Për pjesën e masterizimit e gjithë ka që është bërë gati. I kanë punu për çdo ditë. Për çdo ditë. Për me arritë, se nga kemi posë shumë, adhe kemi në duna kena me posë koncertet të mdoja, po të tani patë më avancë nga korona, të gjitha rjenë shty paket, a jenë duhet me këtë zhivjet. E drejt. Përveç Zotit Andersen, si që thatë, ka edhe disa bashkëpunëtorë të tjerë, Udina Ciko, Erinda Golli, Antonio Zefi, Mariana Leka. Mariana Leka, dhe më thënë, kishte, kanë patur vështërsime për shtatjen me materialet muzikore, për t'i bërë që... Jo, këta jenë konë të pregatitur, shumë mirë. Edhe prandaj edhe në kërë i ishëm ato ditë në incizimet, të gjitha djenë këndu 3-4 herë, e tani kërë producente, cëdi nuk është amator, e ko edhe profesion, a i tani i ka punu. Kanë qenë intenziv, të gjitha kanë qenë intenziv. Po kjo është bukra me Shqipnin, më ndojë se e kini ide, tani kërë me njerë, se thonë dikose, po kjo është ide e mirë në mojë, apo kërë proces, kërë kërë një mendimi, dhere një aksionin, u shqeri për të bërë implementime. Sigurisht. Tani, Zonja Maria, nuk kam më meraqe, të puna e mamas tuaj u mblodh, u përgatit, u përpunua dhe ka dalë në dorë. Është maksimumi që mund të bëhe. Mendoj që të pasën, tani e keni atë thesarin tuaj gati. Sigurisht, është maksimumi edhe është bërë një kohë shumë të shkurtur. Rekorda, të përshë. Një punë shumë intensive. Zhani ka punuar me artistët këtu, do me thënë, jashtë mase, sepse gjithë, është ashtu merit e Ferides, që i ka dhënë shtyrë shpejt, se kështu normalisht ashtu nuk mund të bëhet. Edhe ata i bërën punët shpejt, për hyrë një punë, nuk ka kohë për të... Edhe kur mund është me mbledhë të gjithë? Kua është për të shenë gjithë ata artistë? Po, 10 ore në mes kryshlinjes, vitit e ri, edhe ato mund është të gjithë kanë lirë. Në mes koronës. E, atë të pysa, e keni punuar dhe në mes koronës. Në Zonja Ferides, në duhet që të mbyllim për pak intervistën. Tani, në koncertet tue që ju bëni, ju jeni angazhuar, keni qënë kudo në bot, keni një, po themi, eksperiencë të gjatë si profesioniste në fushën e Belkantos, si soprano. A i përfshini këngët që keni realizuar në këtë album, her pasere, dhe pse mund tjetë një auditor krejtësisht i huaj a i që është aty dhe nuk e shqiptar? Po, kështë vetëm fillime, shpresoj se shumë jasë. Shumë këngëtarë kam me përfshirë në programët e tyre.
ai është vetëm një inspirim për të gjithë. Për të gjithë, jo. Hapi parë. Hapi parë. Unë, mua më vjen shumë mirë që ja dollët në këtë hap të parë. Ju falenderoj shumë sot që ishit me ne për ta promovuar këtë album. E sa di unë keni bërë një koncert në datën 6 maj, apo jo? Po, në 6 dhe 7 dhe në 5 në Stockholm. Okej. Ka qenë është promovuar pra albumi për publikun. Po, po. Fatin tonë të keqë, ne nuk arritëm ta ndiqim, megjithatë do kemi CD-n. Do ta dëgjojmë atë. Ju faleminderit që na e sot, faleminderit që ishit me ne. Faleminderit. Mirë, do të shkojmë tani në një hapësirë publicitare, rikthehemi për pjesën e dytë të emisionit. Mos u largoni. Faleminderit.